lumë vetë me kunata që kam. Këshyr ma tjetërën. Hajde! Monda, mos binu atrica me vetë ty të dua se të dua barabar. Për më ka prit me pite, kunata e re. Edhe ty po të presim, hajde. Hajde! Ti nona e bën një film më të mirë në botë. Po, bre, që shja, se do këtë ty, po. Po dhe byreko. Jo, e qanë. Ai më tha këtë gjë. Sa po takuam. Ua, nuk del dosë në New York se të del Ilnisa golle. I ka dy Ilnisa, i ka dy të cipi Ilnisa dhe këmbana dy Ilnisa. Ua, të mërshme. Ka vëtë një fjongo si Christmas. Po ju bashkova atmosferës. Bashkoju zemë, bashkoju. I bërë shumë e bukur sot. E po se shpëtoj familja shqiptare. Të gjithë kemi një ëndër. Nëse një ditë do të realizohet e imja, është që të punoj këtu. Tu manku që moj belho, ma ban me sy, ma ban me dor. Ma ban me sy, ma ban me dor. Can you guys guess where I am? Disa produkte në top që të bëjnë një ritach të vogël. Këto janë dy shadet e Fentit që kam këtu dhe mendoj që do shkojnë me këtë ririn. Do vendos këtë, sepse para shumë në këtë nuance kam edhe blushin që kam vendosur çfarë. Shikojeni vetë çfarë pigmenti kam. Gati. Që të nisim regjistrimin. Tash të ishta vetëm mu kallëzua se me 20 nëntor, si që po ju postoj, ka me ken i fest fort e bukur, pikës parit kena mu knac, edhe diçka që shumë prej juve në fakt më ka 2 vit, unë ka menujt se kam ba publike këtë punë, dana paret që bashkohen atë natë, prej biletave, dhe dana paret, dhe me thënë, asi cent nuk shkon të kurkushi, vetëm të fundacioni Emina's Hand Foundation. Kështu që hajdeni, bëjmë qef, e supportoni fundacionin, që atër unë mundi me shkua edhe kur kthehemi në Ballkan me bën gjana të mira, edhe na kënaqet shpirti e zemra se nuk është vetëm amerikanë që po e supportojnë fundacionin, po atër janë shqiptarët. Kështu që shqipet për shqipet, shifena me 20 November. Nëntor! Dhe busqeshja. Busqeshja që pëlqesh. Kujt i pëlqen? Pa tjetër në undash. Kujta i tjetër. Alex player. Leja motrës në mirë. Leja motrës. Pse do kështu te? Po ta ndajmë të përgjysëm pra.
Kur sheh raste të ndryshme në jetën e përditshme, po veçanërisht në për komentet në rrjetet sociale, ti kupton se ekziston një kategori njerëzish që nuk kanë asnjë gjë të shenjtë dhe kanë një djallëzi, një ndyrësi dhe një miserabilitet të pamatë. Dhe këtu kuptoj unë pse Zoti e krijoi shpirtin dhe ekzistencën e vërtetë të njeriut, atë që është e përjetshme, të paprekshme dhe të padukshme. E krijoi fushë magnetike dhe jo diçka materiale, sepse njeriu po ta prekte dhe po ta shikonte dhe atë do ta përdhoste. Njësoj si dhe veten e tij, Zoti është i padukshëm, i paprekshëm, sepse njeriu dhe atë kishte për ta përdhosur, siç bën për çdo gjë, që nuk lë asnjë gjë të shenjtë. Sepse kjo qenie e fockë njerëzore që nga kaq e prirur ndaj të ligës dhe kaq rezistente ndaj dashurisë. Thoni ju ç'a keni për drek sot? Urdhëra. Dita hanon. Dita zyrtare. Shiko sa të mirë e keni, ja. Edhe specat. Ku I ke specat? Të skuqin prit. Janë këtu, ja. Kopshit, vazhdon kopshit. Marrë shej ti. Kymi. I ka bërë pra ja. Merri, thot hajni. Kemi të vizitojmë Petrën gjatë natës dhe mezi po pres të shoh sepse më kanë thënë që është thjesht magjike. Do thënë, këtu nga telefoni nuk shihet dot asgjë, por qielli duket kaq bukur, shplot me yje, edhe të shohim se si do jetë sipër. Edhe Angel, që po presim të pikën në shtëpi, lajmi, të ham diçka të mirë dhe të lem gjuhën. Se bën sikur si jemi larg të ditë, do të thonë njerëzit kanë bërë duke. Po ju po kemi bërë një tranzit xhuli madh nëpër aeroport. Shumë një rëmujë të mëshme, por ne jemi shumë happy që kaluam një super eksperiencë. Edhe të mërzitshme që mbaroi kaq shpejt dhe të vazhdonte akoma, dhe na duket se një film tani, po shikojmë video. Që parë ishim po në të njëjtin restorant të Kuronisës, që ishim edhe Kuronisëm, e gjitha shanë që të duket sikur parë një tani. Por si të më të njëjtin pjatë. Çoba, çobën. Diri nga koshë të vërgjeri. Qa po bën? Unë po bëj gati shegët të hani ju, se ju bëjnë shumë mirë, janë një gati më i mirë, që çdo medikament tjetër. Shefjalet e ilaçet, pas ka ble ilaçet, Sonja. Bleva, bleva, se 100 herë të thënë merë këtë, merë atë. Tani, ishte dhe me ofertë, nga 22.000 lekë, jo për këtë shumë. Ishte 17.700 se mora faturë. Edhe, faleminderit. Faleminderit a ke bleve, çam të më faleminderit. Faleminderit që më se ti shko bleje pra. Qa të thaj më drejtë? Njerëz, ka akoma njerëz që më bëjnë dhurata për ditëlindjen. Çfarë më the? Henry? Tash e filloj për të kep, I love you. I love you too, honey. Çfarë ka bërë? Ka marrë dhe ushqim. Unë nuk ju ftes për njerëz që kujdesin për mua. I love you. Oh, të dua shumë. Më vjen të qaj, se operacioni hundës ka një të mirë që okej, ti rregullon hundën tënde, dukesh bukur, por nga ana e frymarrjes nuk kam dëgjuar deri tani ndonjë njeri I cili ka bërë hundën në operacion dhe merr frym normalisht. Gjithsesi, nëse keni ndonjë problem me mua, të paktën merrni frym kur jeni në shtëpi. Guys, Kena me folesën? ne mbarum një regjistrim kur të mirë mbrëma juja, në besimin, që me zi erdim. Ja, me shef. Edhe unë jam në besim. Jo, veç kjo. Arbona.
Hello! Dita sot më ka nisur herët në fakt, por nuk kam qenë fare aktive këtu tek Instagrami im, por tek Dorë 903 po se po paketoja pakot e ditës edhe postova disa video aty. Dhe këtu nuk kam qenë fare aktive, plus nuk e di kjo koha sot nuk e di, thjesht ndihem edhe si e këputur. Kam marrë 2 pulovra se na duen tani për dimër, edhe dua të tregoj pak më vonë sa po të shkoj në shtëpi edhe kështu. Taçi. Unë jam në gjysh jo se kam vjedhur apo kam bërë ndonjë krim, po sepse kam folur. Unë nuk kam shpifur, kam folur. Në vendin tonë, kur një grua flet për ngacmimet seksuale në vendin e punës, shpesh konsiderohet si e përdal, imorale, shpifse, rrezikon vendin e punës, karrierën, dinjitetin, moralin, miqësitë. Prandaj, kur një grua flet në vendin tonë, është revolucion. Unë nuk kërkoj të më kuptojnë të gjithë. Kërkoj që drejtësia të bëj punën e saj pa censur, pa paragjykim, pa frikën e zhurmës mediatike, pa presionin e audiencës. Unë nuk kërkoj të akmerrem apo të turpëroj në do kënd. Kërkoj që fjala e një gruaje të mos jetë a priori e paragjykuar dhe pa besueshme. Që e vërteta edhe kur është e pakëndshme, të mos dënohet. Ky gjyq nuk është vetëm imi. I përket shumë grave që nuk guxojnë të flasin. Të flasësh për këtë plagë të madhe sociale, edhe të dënohesh, do të thotë vetëm një gjë: mbyllë gojën. Më tha një polic rrugës kur po vija, më ndaloj. Nuk e peta belën, tha me 6 vjet? Thash e pash. Po pse tha se ule shpicin? Po se s'të pash ty. Duket shumë. Duket shumë bukur. Do të me të shpilej? Prit, një sekund. Prit, se u egzaltova. Marrë 2 syze të reja, 2 modele të reja, të cilat me zi po presja u tregojnë. Kam zgjedhur 2 modele krejtësisht të ndryshme, njëra është Gucci, klasike, dhe siluet, një markë shumë minimaliste, shumë e lehtë, sidomos për përditshmëri. E vërteta është që nuk di se cili model më pëlqen më shumë, sepse të dy kanë stilin e tyre unik. Ja tek është modeli, se nuk e tregova me detaj. Pëlqen shumë, sepse dhe pak ngarkes duhet, sidomos tani në dimër që veshim të liçe, xhupa. Ata persona që nuk i durojnë dot syzet, sepse i duken të rënda, sepse nuk mund t'i mbajnë gjatë, këto janë perfekte, se ndos duket sikur nuk e vën asgjë. Janë shumë të lehta dhe për më tepër i shkojnë çdo njeriu si model. Më ka marrë dorën tani, nuk ka nevojë të flas fare. Më qan vetë. Pëlqen shumë dhe ta. Çfarë po bën? Duke marrë nga objekte dhe skrim. 2 çakmak dhe përdora mendjen time genial. Ngjitsin e çakmakve dhe po funksionon. Do të thonë, do funksionon se si. Më nuk shifshi në shtash. Ej, përshëndetje. Nuk i ndaj më linos. Çfarë është më ndryshe? Kjo ngjyra. Aty ku më çmendem shumë se i dua të gjitha ngjyrat më ndiqni. Opa! Kush do ta provoj? So po erdha një Itali, Ben Trovati, pa më se zgjeta kërkan se ka qetësi, që kam gjojnë me videon, ku ba godi, për sante, kështu që mos mungoni, Reggio Emilia, festa shqiptare, kontaktoni me Mondin, nomi sante, nomi. Ja pra, se më keni thënë ku e bën këtë ngjyrë, shikojeni sa e bukur. E ku tjetër, letër te Monika. Jo unë. Sa unë jam bërë gati
Gati për të dalur, do bëj share me ju dy super produkte e Dio delle Palma. Janë dy produkte që mua personalisht më pëlqejnë shumë. Unë e kam bërë pak bazën e make-upit, gjithmonë shumë naturale. Ju këshilloj edhe ju. Është lapsi për 12 për të bërë vetullat. Ndonjëherë ngatron se në qërpikët. Për këtë radhë nuk u ngatrova dhe ka një ngjyrë shumë bukur, perfekt për bjondet, ka shumë kështu soft. Një produkt tjetër që unë e marr gjithmonë me vete, që është super dhe si bën qërpikët ky maskara, nuk i bën asnjë maskara tjetër. Atë furçën ngarkon, i bën qërpikët si një flutur e vërtet dhe boj këtë lëvizjen. Ky është rezultati, por nuk kemi mbaruar sepse është momenti i buzëve. Buzët kam një laps Anais, një laps shumë i lirë, por shumë i mirë dhe ja pak definicione. Dhe ky është rezultati, jo përfundimtar, por fundimitar. Ky është rezultati jo i përfundimitar, oh my god, së se diqë. Vabbè, e keni kuptuar. Po nga buzëkuqët, lip gloss, kemi 3 solucion, por veçën që mine e kam prënguar, më pëlqen shumë, e përdor shpesh, Diorin gjithashtu, do përdor këte produktin ngjyrë roz, që ka pak cica. Aromë shumë të mirë, dhe jetë pak shkëlqim. Unë jam gati, përdojmë që i bajtë flokët dhe do shkojmë për jashtë për drekë. Cila, zgjuar që në qashtë. Që ka pëtësh? Pse zgjuar në qashtë? Pse zgjuar? Kush të tretë në qashtë, ti zgjuar në mëngjes. A shërë. Pa u zbardhur akoma ti në këmbë. Glem që të më. Halo ta ishë? Kalosë bukër. Ja, edhe fit check. Isha duke menduar a të vëj takat e zeza, për më në fund i vura këto sepse ende nuk më shëruar krejt brini. Oh, wait. We need to talk about my beautiful pin. Thank you very much. Kemi takimet me konzulatat në Miami dhe ja, si po ju dukem? Pak taket bugit krejt. Very proud of this little guy right here. Thank you very much. Sonte po përgatitem për një event me një fustan që thjesht të lë pa fjalë. Ja tek është fustani, besoj e mbani mend nga story kaluar. Më pëlqen vërtet shumë si look. Jam i tort, e cila nuk më laq ta përfundoja videon. Faleminderit shumë për lulet. Ju dua të gjithëve që më ndihni, nuk e prisja. Na keni zbukuruar mbrëmjen, uroj që sot të jetë gjithçka shkëlqyeshëm. Adela flasim edhe shqip, sepse anglisht. Tani këto dy produkte çfarë janë? Janë shumë, s'ka mundësi që më erdhi një ngjyrë kaq e mirë. Dhe kjo nuk është për reklamë, nuk bëj reklama. Thjesht doja ta ndaj me ju këtë. Beautiful Things është linja re që është për bjondet, për mbrojtjen e bjondeve, gjithashtu kemi dhe linjën e re The Present Time, që është boja më naturale, demi permanente, që është me vajin e kokës dhe e lën kokën sa më natyral në më këndishë. Atë shikoni rezultatin, volum dhe një ngjyrë që se kam pasur një rast në Amerikë, çuditshme. Domethënë në Shqipëri është çudit. Jam habitur. Që jam gati për javën e modës në Taipei, se duhet jem edhe ftuarin derit atje, duhet të shkëlqeja. Kështu që tek Adela Bjondet, vetëm tu, tek Adela, no? Po doni më pyesni mua, ju bën kontakt. Kjo është gjendja në Cannes tani.
weatheri na gënjeu. Kuptova se do ishte shumë ftohtë, por jo. Njerëzit bëjnë akoma plazh. Ja dhe ju likanës. Juhu! Shkoni se viva, nuk kanë sjell. Jeni të të dushme. Rosa nuk di si t'ju falenderoj për gjithave. Edhe fësën në peqet. Loni falenderit shumë për të mrekulli. Baba dhe Bela Maçit. Keni parë Elonën kur bën ngrimin këtyre gocave Jorit, ose dhe mua për shembull, të bën duke çdo gjë shumë kollaj, shumë e lehtë. Ja, 2 hapa, për një herë del ky smoku kështu. Tak. Të ditë janë nga të ditë që s'keni nevojë me pa motin, do me thonë thjesht dalin në balkon edhe e kuptoni vetë. Dhe me qenë se pjesa më e madhe janë nëpër shtëpia, thash po ja japun lajmin e shumë pritur. Familja edhe ashtu edhe me një antar tjetër, nuk është djalë, po prep vajzë, dhe e ka emrin Elsa. Sa madhe është. Ky është momenti që unë jam të mendon sinqerisht që unë do flen balkon tërë se s'kam vojve. Më jetë. Natyrisht, me mira për me funit, në gjuhën Shqipe për tona, nanat, modrat, tezet, hallat, malsuret. Nesër fillon muaji i tetorit, muaji i zarit për mbrojtjen ndaj kancerit të gjirit. Jamen tus, jamen malsi, nesër kom një lajmërim për tona ju, kështu që kyçnu në Instagram dhe ju përshëndes. Ciao! Sonte po përgatitem për një event me një fustan që thjesht të lë pa fjalë. Ja tek është fustani, besoj e mbani mend nga story kaluar. Më pëlqen vërtet shumë si look. Hello, unë sa po jam nisur do shkoj të bëj një skin test. Mund të kem pa frikë një 5 vite që nuk bëj një skin test dhe nuk e kam idenë se çfarë ka ndryshuar lëkurën time, edhe duke qenë që këtë periudhën e fundit dalet në ekran janë bërë të shpeshta, make-upi profesional është bërë i shpesh, dua që të filloj të kujdesem një çik për lëkurën, se nuk e kemi shumë të rrezi. Kështu që po shkoj të marr një informacion të përgjithshëm se çfarë ka nevojë lëkura ime. Vazhdojmë procesin bashk, do t'ja tregoj dhe juve, dhe kush ka nevojë mund të shkoni të bëni të njëjtën gjë. Shihemi pas pak. Erdi dimri dhe bashkë me dimrin erdi koha të përdor tenxherën time të re të Gizës që peshon po kaq sa unë, po që do ma qaj me sigurt roston që do bëj sot mirë. Erdi dimri, kërcet mishi, rosto me selino, me timo, rota, qep, hudra, të ga tregoj. Shikoni pak qa bukuria. Shikoni pak, në furë tash. Nga dalë, 2 orë, 3 orë. Ja. Tani e futa në furë. Do ta bëm, sa do ta bëm. Që me e vetë. Jep. Dalim, marru një punë. Më keni shkruajtur shumë pse nuk je në goca dhe gram. Nuk jam sepse ciklet fillojnë edhe mbarojnë. Nuk jam zënë me njeri, kam ikur, nuk më kanë hequr. Përkundërzi, uroj shumë sukses në panelit, gjysma më pëlqen, gjysma tjetër më pak. Ush jam tani që e vetë. Unë ndërkohë jam këtu. Dhe në datën 9 kam premierën e shfaqjes Babaj.
Mirë se erdhe o ju. Kemi dalë në Borë, në Prishtinë, në rruga. Që lëshaj që ju mati. Po bje shumë Borë, Margat, kujdes të mos të fahen duart ftohtit, Margat. Wow, amazing. Mama, një qatë ka mama. Do të marrë një kështu edhe do të gjujë ti? Ka pëlqen? Edhe ma shumë. Mos plot me borë kjo. Plot. Fantastika, ha? Të bashkë. Po, komplet. Trupa ka bën gjamin ma avullë? Hey guys, mirë mëngjes. Sa po dërgova fëmijët në shkollë dhe apa Instagramin e pash që keni përshpërndar aq shumë trailerin e programit sonte dhe më bëhet aq shumë qefi që një program i thjesht do shërbej për sensibilizuar të gjitha gratë e vajzat që të bëjnë vazhdimisht kontrolle në lidhje me kancerin e gjirit në kuadrin e territorit të Ros. Jam shumë e gëzuar që Mira, Luna dhe Benjada kanë darë historitë e tyre me mua. Jam shumë e gëzuar. Kush është? Ka e dhilë më baba. Puqes, Ata hopi më baba. Ata hopi më baba. Ka e dhilë qa? Ata hopi baba ty. Alo, ata hopi baba ty ilëse. Po baba, pse se mbylli deri në ato? Dhe ka shkoj në këshia, sa nga në e një si bashka ke nëmër. Sa i din. E për në ka frama, për zëri hapsire të publiku. Wow! Të të dashkën 4 më dita më bërë me liru. Ja baba, dhe banorja e baba. Së të më bërë për grupe këtë i zërë. Wow, shoqja Lunes! Kush është me dhimë? Frozen? A, ma e përdoret baba, hajde me e përdoret. Është Frozen? Me e përdoret baba, e fuzin të shia, hajde, ka përdoret baba, ka përdoret. Puqe, ka përdoret baba, ka përdoret shumë baba, ka përdoret shumë. Ika baba. Qyqa, se film horror dhe izna atakse. Ika baba. Baba, e i gjerozi ti baba me puqën në. Elsa do flejmë balkon. Aha, sa e mirë. Në flejmë balkon, Luis, ta dish. Una Elsa. Una vëllojtë. Po përpiqem të krijoj një outfit. Gjithçka ndodh për të kombinuar këtë çantë të cilën nuk e kam vendosur pothuajse asnjëherë. Tani doja të vija këtë shallën këtu, të belin, që dhe moda, po kemi një probleme që ky shalli është tepër i vogël. Shkon, për është i vockël. Që t'i bëjmë? Në po e lidha tani është kohë të merrem me flokët. E mos haro, çdo gjë në jetë ndodh për ty, nuk ndodh tek ty. Dhe gjërat që unë them, e të shmendura unë, nuk janë fragmente librash, janë përjetime të mia, edhe nëse ti do tani që unë të filloj të flas për hallet e mia, nuk më merr mendja se do të bëj mirë. Unë ndoshta do vi një moment që do i flasim edhe këto. Dhe të kuptoni që Instagrami, rrjetet sociale, më në fund të kuptoni që janë një mashtrim vizual. Jo se njerëzit duan të mashtrojnë, po njerëzit nuk më tregojnë problemet e tyre. Se nëse do ishte Instagrami një vend ku njerëzit do tregonin problemet e tyre, atëherë nuk do funksiononte, sepse keni boll hallet tuaja, edhe do futeshit të shihni dhe hallet e tjerëve dhe do mbusheshit akoma dhe më shumë me negativitet. Por të pak në kuptojni që pas gjithë kësaj, edhe unë, edhe ai, edhe ajo kanë një jetë.
Guys, ka ardhur momenti të ndrojmë extensions. Po gati 5 muaj që kam vendosur këtu fije, që në fakt është një kohë shumë e gjatë për extensions. Ja dhe flokët e mia mas heqës, mund ta shohësh që janë pa dëmtuar. Lajm flokët për të hequr keratinin e ngelur. Erdha prapë të nesërmen për të rivënë flokët. Extensions që kam marrë janë 100% flok natyrale, që nuk është nevojë me ble flok të reja. Gjatë darkës janë rivënë prapë me keratin ato që hoqëm dhe sot do i rivendosim. Kjo është opsioni më i mirë se nuk është e nevojshme të blesh për herë flok të reja. Por gjithashtu pa bë kompromis në cilësitetin e flokut. Ja dhe rezultati final, basi janë prerë pak dhe janë stiluar. Flokët kanë marrë një rifreskim perfekte. Ky është Nutrilite që unë kam në shtëpi, jam shumë e kënaqur, por sot kam ardhur për t'i bërë te asnjë peshqish, me që po rregullon shtëpinë e re. Dhe kam zgjedhur Nutrilite, këtë Nutrilite, por ka dhe gotën. Me këtë gotën bëhet smoothie. Çfarë bëhet? Bëhen edhe supat me zerzavate. Të gjitha gjërat bëhen me këtë. Tani, mëngjesi. Qa, shegat e mëngjesit. Për tonë nërgjimtar që e di se jeta shpaten me dasht me ke këtu me mua. Ta shkojmë edhe të tjetra. Në posë, jo, kjo së është gati. Nuk jo me ndjeni ta manë se cilat janë pjek. Bela kjo. Të shufim. Tara! Hajtë si gjeta shega, për që kam gjetë. Rrush Ameriket. Prit tash më kalzo dhe ditë ka tjetër. Që i vetë deki pas këtyne. Na u thonë molla japane. Zi që i thonë ju, por këto janë, wow. A di që kanë këto? Shifa. Tonë ja ka njësë zojtë me i hangër. Ama baba e ko këto dyja full, edhe një tjetër atej. Këtë se pas ka prek zogu. Hajde. Shifre. Këto janë molla japanet për njerës, unë nuk di na u thojmë një këtu një bobe. A dini ju që ka një këto? Je këto në përgjithësi janë gjelbërta, e latër në fazën e pjekjes, bahen, qapula. Shka gjetë? Bahen një kështu si të verdha, e le kur pjeken krejt, bahen brown. Tash, e ka një thalbë mren, që është gati sallë kokra. Por janë diçka, matë amel, nuk mund e spjegoj. E që sa ndruja e male? është gjajnorme. E më interesën me ditë si thirrni ju këto. Këto janë bobet e na. Të ndryshe, jem të shko me vjellë kimqa. Te kushit. Në katën. Këtash, këto janë kimqat. E dini ju që kanë kimqat? Shef. Gjell. Qa gjeli? Po mirë, ke pa njësët e natë e heret, unë s'di që ka dëmë tash me të këtu e më prapë. Këta gjellat të në tonë ditën këtojnë, a u këtojnë juve gjellat të në ditën. Papa! Ju përshëndesim unë e l'ekipi. Artan Qërti, fotografi i famshëm. Në pa vriti, Hajdeni byrem, se ka herë se më keni pa. Këshyre. Ti ka marrë ma. Hajde. Po ka po ik tash. Hajde. Pull. Qëre. Ekipa. Hajde. Breakfast for champions. Look at this.
hajdutja katunit, ka vjell i rrem me bobe, do kimqa, si kalcu një kull. Shpenzime Teko Nadi, do i tregoj çfarë ka marrë me 47 euro. Cracker galbusera me riso, mozzarella senza lattosio, ne ho 2-3. 2 pacco pollo, affettato crudo e tacchino. 2 pacco minestrone, funghi col puva, piadina kamut pamaja, tonno e filetto sgombro. 2 shishe verë, gjisatëri me tjera dhe 2 pastigjan. Ja çfarë bleva me 50 euro. Më dërguan me mira mesazhe për një askush që kishte broçkullitur gjërat nga më të neveritshmet për parashëvisimakun. Domethënë, ki je në punën tënde, je angazhuar, dhe shikon edhe dëgjon shmendurira, shpifje, llafe që nuk janë të vërteta, patjetër, sepse më kanë shkruar shumë njerëz, shumë djegës, edhe më vjen shumë keq që më duhet të flas për këtë gjë, ndërkohë që mund të flisnim për gjërat e tjera, për se si mund të rikthehet parashëvia, të ketë një jetë më të mirë, si të rregullohet jeta e saj, etj, ndërkohë që duhet të merremi me këto llafazanët e Shqipërisë. Më vjen shumë keq që duhet të flas për këtë, po duhet të reagoj për arsyen e vetme sepse kam marrë shumë mesazhe me mira, të cilët janë të indinjuar. Tani për një person që do parashëvisimakun si nënën e vet, është shumë me vështirë që ta përmbaj veten dhe të mos i rikthehet askushit në fjalë, ose askushve, apo personave që janë askushër dhe që përpiqen t'i veshin vetes një profesion. Më vjen shumë keq, por nuk do t'u jap të kënaqësinë, nuk do të reagoj duke i ofenduar dhe duke i përmendur me emra, dhe nuk dua t'u bëj as reklam. E kam menduar gjatë dhe kam vendosur që çështjen e rastit në fjalë të një shpifësie bisede, një marrëzie, një mashtrimi, një përbaltje kundër parashëvisimakut, ikonës së muzikës shqiptare dhe legjendës së shqiptarëve, më vjen keq, por nuk do t'u jap të kënaqësi. Nuk do t'u jap të kënaqësi, po do t'ju tregoj më vonë se çfarë do bëj. Si e thash edhe më parë, nuk do të merrem publikisht me këta abuzuese dhe me këta askushër, por do ta çoj çështjen për në gjykatë. Më kanë informuar avokatët e mi që në Shqipëri rastet e shpifjeve dhe përbaltjeve ndiqen në gjykatë. Më duket se ka dhe një ligj të ri që është edhe më i rrept kundër përbaltjeve dhe shpifjeve. Dhe në rastin e parashëvisimakut, kjo është edhe më e rëndë sepse ajo është edhe në një gjendje të caktuar emocionale, të cilat do t'i faktojnë në gjykatë në Shqipëri. Për fat të mirë të këtij rasti, unë do të jem në Tiranë pas javës së modës në Paris ku ndodhem, dhe besoj se do të ndjek këtë çështje deri në fund. Pra, të gjithë dashamirësit dhe fansat e parashëvisimakut i siguroj që unë do ta çoj çështjen në gjykatë. Aty ku e meriton të shkojë ky person. Por le të diskutojmë pak fenomenin e ri në botën e spektaklit edhe të artit shqiptar, ku njerëzit përpiqen të tërheqin vëmendje dhe për këtë vëmendje janë në gjendje të bëjnë çdo gjë, janë në gjendje të ecin mbi trupa të vdekur, janë në gjendje të mos respektojnë ceremonitë mortore, janë në gjendje të mos respektojnë asnjë standard njerëzor. Dhe këtë bëjnë sepse janë askushër, janë njerëz pa talent, janë njerëz që nuk i japin një gjë karrierës së tyre, apo janë persona që mund të quhet produktiv. Dhe prandaj e bëjnë këtë gjë. Unë nuk dua t'i ofendoj sepse mund të jetë një profesion i ri. Pra, mund të jetë një profesion i ri i të qenurit askushi. E kuptoj, tani social media kanë nxjerrë në sipërfaqe çdo lloj karakteri dhe personazhi, por kjo nuk i bën ata profesionistë.
Por dua të jap një këshill edhe këtyre personazheve të rinj të askushllëkut, që të kenë pak kujdes sepse ka dhe ligje, ka ligje. Ka rregulla shoqëria, ti nuk mund të dalësh edhe të gënjesh publikisht dhe për klikime të shpifësh. Sepse në rastin e parashërisë Simakut i kërkoi këtij askushi, është në qendër të vërtetoj këto. Mund të dali ky askushi ose kjo askushja dhe të thot me rast konkret, kë familje ka prishur parashërisë Simaku, cilët burra ka marrë parashërisë Simaku dhe cilat gra ka lënë të vetmuar dhe familje të ndara, na i thot publikisht, meqense i pas ka dëgjuar këto në Amerikë, se unë nuk i kam dëgjuar. Pa të dalë ti thot publikisht pra, sepse nuk mund të dalësh dhe të gënjesh. Edhe sikur ti kanë thënë, ti duhet i vërtetosh para se ti thuash këto gjëra. Apo ja. Dhe nuk janë të vërteta, siç po thosha edhe më parë. Parashërisë Simaku ishte ndar skenës për arsye të tjera më madhore. Për ato që unë nuk mund t'i flas, sepse nuk jam një askush që për klikime tani të shpërndaj lajme të cilat do të bënin sensacion. Ajo nuk është larguar nga skena sepse i pas ka marrë burrin dikujt në Amerikë që është askushi gjithashtu, pas ka marrë një askush të një askusheje. Më kuptoni shmenduri si mund një media të ftoj dikë të tillë në kohën e vet televizive dhe t'i jap zë. Këtë nuk kuptoj. Më bjen shumë keq. Këto janë mashtrime, janë gjëra që askush në botë nuk mund t'i vërtetoj dhe si rrjedhim as nuk duhet t'i thot. Sepse përballesh me ligjin. Është rënd, është çmenduri. Nuk di, nuk kam fjalë. Dhe po rritet një brez i ri, i çuditshëm. Ç'lidhje ka askushi me parashërisë Simakun njëherë? Se janë dy breza krejt të ndryshme, të larta, se për talent nuk po flasim se s'ka fare krahasim këtu, më thënë, dhe se nuk dua t'jem as cinik, se më vjen dhe keq, më vjen keq për këta askush, më vjen vërtet shumë keq që se nuk e di, në Zot ka besim ky askush se është gjyna. Nuk e di, është mëkat. Të flasësh për dikë në gjendjen e parashërisë Simakut me këtë i fjalor, më vjen shumë keq. Jam shumë i prekur. Sepse ka 1001 halle parashërisë Simaku. Të dëgjoj dhe këtë. Nuk e di domethënë. Nuk di. Për ndjekësit, është totalisht një mashtrim. Unë jam i bindur, i kam parë argimet. Të lutem mos e shani këtë askushen. Lëreni në botën e saj, se gjyna, do me thënë, unë mendoj që duhet kemi besim të Zotit dhe ti falim këta, kur vjen puna te kana. E di që jeni, nuk kam fjalë, e di që jeni shumë të mërzitur, se inboxi po më qahet nga mesazhet. Mos e vrisni mendjen, ju premtoj që do ta ndjek unë në gjykat në mënyrën më civile, në mënyrën më njerëzore dhe të respektohet ligji shqiptar për shpifjet dhe për denigrimin e figurës së dikujt, aq më tepër në situatën në të cilën ndodhet parashërisë Simaku, e cila nuk mund të mbrojë veten. Pra, në këtë rast t'i japim një mësim kësaj vajze të re që të mësohet të flasë herë tjetër me kujdes. Se sa unë blodha në shtëpi se na erdhi një si vilani kështu, prandaj po ju rikthehem përgjigjeve, sa të mund të kap se disa kohë ka ngel. Tashi, përderisa se fal dot, mos e fal. Okej? Mos u lodh kot. Po mund të me fale, po tisha unë se kisha fal. Hello. Zakonisht kur dala narkoza, ose në fakt ky është operimi 4 që unë bëj, jam shumë në qevë dhe kam shumë gjëra për të thënë. Po, kësaj radhe që kam shumë e plogësht. Dje dala nga operimi mirë, kisha energji, jam që në këmë, sot kam shumë dije. Nuk është ndërhyrje estetike, është ndërhyrje shëndetësore, ja diçka për të shqetësuar. Thjesht ndonjëherë kur gjendesh në kështu situatë, është
dhe ke dhimbje, kupton se sa pa vlerë është çdo gjë tjetër përveç shëndetit tënd. Që kështu një reminder për ty, kujdesu për veten se shëndeti është gjë më e rëndësishme. Me që po i mshin lotët? Me që tjetër? Se që nga do sëra. Po i mshin? Po me gjithë të trëndafili pra. Dhe në perla, po si kameve. Sa monologje ke sot? Kasni. Po mi hoqi jegla. Ka i dhe nga gjatë faqe, do të takin ty me nga figuranë. Sot do mundohem t'ju tregoj ditën time me që më keni kërkuar kaq shumë, edhe unë u emocionova që juve ju intereson kaq shumë çfarë budalleqesh bëj unë gjithë ditën, do mundohem t'ua tregoj sot. Tani jam balkon për shembull, ja balkoni, ja vetvekja, kafja, si qa kemi këtë. O, moj shek lezhjane, moj si e në detit. Shek, në vdes për shek është frutin i preferu. Tu kemi limona, që t'jetojnë sa më gjatë. Kokore, kok, jenë atë menshëm. Tani po i bëjmë gjesin djali, sepse Viki ishte pak si paqet dhe pa më të arsyshme mos të shkoj në shkollë sot. Edhe do hajquni, gushpome, mëgjesin. Nësën sot dhe mund kisha fjetur sa i e bën dhe vetë mëgjesin, po kur mësosh më një orar. Jemi të kë momenti që duhet ta shtypër shumë fort pastën e dhëmbe që të nxjerrin në i pikë. Pse ta hedhin, ta falë një kaq, jo më të fund. Është dhe... Ja, edhe më dhe qik. Ja. Një kasra pikon. U vesha. Bëra rutinën skin caring, tani me sepse më bëhen kështu veshët si në avion, se më vesh. Tani do bëj një makjazh të lehtë, majtë sa mundemi domethënë, dhe bëj këtu në tualet sepse në dhomë ka ardhur Viki dhe ja ka futur gjumit. Edhe mos sa bezdis, mos janë ndes dritën. Të bëj një makjazh të lehtë fytyrës. Ja ku jam, si sa e mirë jam. Po presë quni tani, që të qyte të shkolla. Dhe... shumë. Më këtu që kur ka qenë djali vogël, i kanë pasën, kur vura unë ato syzët, që kanë syzët nga largë, i kanë pasën shokët e futbollit, që njërë ka jote është si Mia Khalifa. Djali vërësit shumë, dërsa mua më bë qefi. Aty e kuptova që jam shumë e rejtë, që që një njerëk. Por flokët se që ka në flokët e mija, më kanë shkujtje shumë e bukur, po flokët si ke mije. Po unë dje u krefa me, pëse unë s'do kem gjithë gjë perfekte, unë këtu e kam gjithë poezin, që s'mi intereson si kam flokët. Jo që më pëlqejnë njeri, kam shumë bukur. Ja. Ne bëm ca pun tjera, unë dhe Klodi, për talë, s'pun kotë, si jena njerës boshani, edhe po arrova t'ju tregoja si që po bëja të shumë video, edhe tani po ikim të Kormeo, shojmë njerës situatën në Kormeo, sonte ka verë dhe gryshtenja, gryshtenja të pjekura në prush. Kështu erdha pak në shtëpi të ri me fëmijën. O zot, vdiqja më bllokohet veshit, se çfarë problemi kam nuk e di. Të ndroj dhe këtë këmishën se përveç se shisi u bëra si kafshë ndyrë. Sikur duhet ndruar, e kupton se kaloj gjithë dita. Kështu. Sa bukur me Viki. Kjo Halloween i Viki është shumë fest idiote. Se kam qef fare.
Po presim anën, a? Po po na vonon kryoni. O zot, vetëm ajo mund vonon të këty, askush për nesh. Hajde, Joni. Joni. Bir nonave. Hello. Sorry. Erdi. Zonja dhe zotrinj. Vjedh një rritin. Sigurin. Fifi. Me Jonidën edhe me Lejnë. Së pak Jonidën të këndoj? Ma për një nga. Se marova. Me të gjithë zemra. Pasteje. Jo ka dramatike. U tërbova. Pasteje. Skandal. Ikim. Më dëgjë, e fusim të me dhe dojnë, autotune. Kur jo kemi rregullu, sa e thonë, ju dhe jam rregulloj.